Bashkimi Europian ka miratuar vaksinat anti-Covid për foshnjat si pasojë frikës, valës së dimrit duke ndezur shqetësime dhe debate të shumta nga ekspertët dhe prindrit. Agjencia Europiane e Barnave miratoi vaksinat e Pfizer dhe Moderna për foshnjat mbi 6 muajsh. Pas rekomandimeve të EMA-s, Komisioni Evropian duhet të nënshkruaj planin si pjesë e vendimit përfundimtar të blokut. Kina, Izraeli dhe Shtetet e Bashkuara tashmë lejojnë fëmijët në moshën 5 vjeç të marrin një dozë të vaksinës kundër COVID-19. Për të folur pikërisht mbi këtë vendim të Bashkimit Evropian, do të kemi lidhje të drejtë për drejtë me zotin Albert Troci. Zoti Troci, përshëndetje. Përshëndetje. Me sa duket Bashkimi Evropian ka vendosur të vaksinoj edhe foshnjat si pasojë frikës së valës së dimrit. Në fakt pyetja ime e drejtë për drejtë është, a do të kemi një val infektimesh në dimër? Atëherë besohet, siç e kemi parë edhe vitet që kalojnë, që mund të kemi një rritje të personave të cilët do të rezultojnë pozitiv me Covid, por nuk besohet se do të kemi përsëri ato probleme që kemi patur vitet që kanë kaluar, sepse siç e din tashmë shumica e popullatës është vaksinuar. Kemi një mbi 90% të popullatës që ka kryer vaksinimin me doza, tani bile se kemi filluar edhe me atë që quhet doza e pestë. Do të thonë për ato pacientë të cilët janë delikat mbi 60 vjeç që kanë smundje bashkëqyrruese që mund bëjnë dozën me vaksinën e updatuar, do të thotë që ka përveç së variantit U1-it edhe variantet e më të hershme, që më të bërëndë që kanë dalë po të fundit, që kemi vaksina si nga Pfizer, si nga Moderna, të cilat janë të përditësuar. Dhe kjo lejon që si atë që të stimulohet imuniteti, por edhe të kemi një imunitet më të përshtatshëm me virusin që po, si thua, është modifikuar. Përsa i përket temës, si thua, të aprovimit nga EMA, nga FDI, përpara nga EMA, dhe pas nga çdo ent regulator i çdo shteti të Bashkimit Evropian për vaksinën për foshnjat mbi 6 muajsh, kjo është vërtet që është aprovuar, por ka shumë debate edhe ndërmjet nesë se a është apo jo e dobishme në këtë moment dhe në këtë fazë ky vaksinim, sepse kemi shumë, si thua, e para pikë dyshimi është se vaksina për këto grupmoshat është vaksina e bërë e bazuar mbi virusin e Wuhanit, nuk është një vaksinë e përditësuar. E dyta, situash është pak e vjetër, le të themi kështu. Por ka dhe dyshime në qëfëse është e vlerëshme ose ka një situash për përsa i përket përdorimit, mund të, ajo, si do që tjetë këshilohat, nuk është detyrueshme, e kemi qartë edhe për vaksinat e tjera. Gjëja tjetër është që ne mund të këshillohet për ata foshnje të cilat kanë smundje të rëndësishme, të cilat mund të jetë më të brishta, ose për ato fëmijë të cilat jetojnë me persona të cilat kanë smundje tumorale ose smundje të tjera të cilat do goditeshin fort, nëse për shembull fëmia 6 muajsh i për mund të infektohet ose mund të vehikulojë si thua virusin dhe tyre pacientëve. Por ta sipas që bëhet në mënyrë sistematike, nuk besoj se do të kemi këtë vrullë siç kemi patur për moshën mbi 12 vjeç e sipër. Zoti Troci, doja do të pyesja, ju si mjek, si mendoni, a mund të ketë pasoja tek të niturit një vaksinë të tillë? Ju e that pak më parë, në fakt është këshilluese, nuk është obligative, por nëse injektohet. Në qofë se flasim për nga anë shkencore dhe nga dhënat shkencore që kemi, nga kjo vaksin nga ato që kam publikuar si Moderna, si Pfizer, vaksina të fosh të personën mbi 6, të fosh mbi 6 muajsh, është e sigurt, kuptim që ka jep një mbrojtje mbi 90%, bile dhënat janë që ka një siguri më të lartë sa personat që janë mbi 12 vjeç. Kështu që nga anë se tu ashtë shkencore dhe dhënave mjekësore për sigurin dhe për efikasitetin, mund të jemi shumë të qetë. Nga ana e nevojës për të, si thua, vaksinuar, këtë kemi edhe ne disa ekspertë ndryshëm janë në kundërvënie me njëri tjetrin për të bërë apo jo
vaksinën për motivet që tha më sipër, sepse është pak e vjetër dhe pse a nuk mund të ndikojë siç e kem rrallëher, kemi patur në për shembull Itali fatmirësisht pak më shumë pak raste pacientësh të vegjël të cilët kanë humbur jetën dhe këto kanë qenë pacientë që kanë pasur edhe sëmundje të tjera. Kështu që këto dy janë ato pika kryesore për të cilat nuk është se do të ketë një si thua një shtim, një shtyrje nga ana e mjekëve për të bërë vaksinën në këtë grup moshë. Po pse ky vendim pikërisht kur në dukje jemi drejt fundit të pandemisë apo jo? Vendimi nuk është se është vetëm vendim, është një detyrë, EMA, si thua, nuk është se thashë një ilaç që konfirmohet nga EMA që është i sigurt që mund të përdoret, ne duhet ta përdorim. EMA thot dhe FDA dhe pastaj AIFA e kështu me radhë, që është edhe kjo vaksinë që mund të përdoret, që me kuptimin që është e sigurt dhe i ka dhënë lejen që të hidhet në treg, por nuk do të thotë pastaj jemi ne mjekët dhe klinikët, të cilët vendosin nëse është e nevojshme apo jo qa, për pandemi. Ka vetëm e ka certifikuar apo jo? Eksakt, eksakt. Qartë. Doja të t'ju pyesja në fakt, në cilën fazë të pandemisë jemi tashmë? Është pak e vështirë si pyetje, si në cilën fazë, sepse si që dimi, ne në Itali për shumë, ajo emergjensa sanitare ka përfunduar, nuk është rinovuar. Që që nuk kemi më në emergjensë sanitarë. Tashmo, kemi raste infektime, është normale, që dimri, si çdo lloj sëmundje tjetër infektive, çon në një rritje të rasteve, por nuk çon në një rritje të pacientëve të cilët kanë simptoma të rënda që kanë nevojë për një hospitalizim të gjatë ose të madh. Është si thua, përveç atyre pacientëve që kanë problematika të tjera bashkë me COVID-in, ose janë pacientë të cilët identifikohen që janë për mbajtës të virusit, por nuk është se kanë shenja klinike. Nga ana, si thua, në kjo anë jemi shumë qetë dhe nuk kemi asnjë lloj trashëgimie në këtë moment, nga ana, si thua, shpitalore. Kështu që do të shikojmë si do jetë dimri, kemi shumë probleme të tjera, përveç se vaksinës dhe smundjes kemi edhe problemin në fakt po. Mbrojes të energjisë elektrike, kështu që shpresojmë që dimri të jetë pak më i lehtë nga ana e pandemisë. Në fakt doja t'ju pyesja edhe një pyetje të fundit, do të ketë masa parandaluese në Itali këtë dimër? Masa parandaluese nga ana ndaj për të mbrojtur ndaj COVID-19, e kanë fjalën në ambientet brendshme për të mbajtur maskë në transport publik e gjëra të tilla. Eksakt, për momentin e vetë një rregull që është akoma është mbajtja e maskave në ambientet spitalore dhe në shtëpi në azilet që ne akoma i mbajmë dhe kjo është shtyrë deri nga fundi tetorit. Mbas fundit tetorit nuk dihet akoma sepse duhet të situohet të agjironohet, përditësohet kjo ky udhëzim. Këtë do ta shikojmë nga muaji tjetër. Qartë, zoti Troci, faleminderit shumë për këtë bashkëbisedim në Euronews Albania. Faleminderit për ju. Ndërkohë